Pe i argumenteve më të fort që lidhet me këto përdorimin e asaj që thuhet ndikimi politikës edhe përjashtimi gjoja ose penaliteti që mund të ketë federata, argumenti më i fort është vendimi i gjykatës së Madridit, karshi UEFA-s, mbi diçka që e kanë të bëjnë me një të zonë detyrimin e UEFA-s për ligjshmërinë e asaj që klubet kanë dashur me përdor të zonë championsin e tyre, me kriju ato. Do më thonë, paramendoje, është kulmi i një kompeticioni me cilën gjykata europiane ka vendosë se klubet kanë drejt. Edhe UEFA, prej një institucioni që e menagjon komplet sportin, ju kanë nështru asaj ati vendimit gjykatës, për shkak se vendimet e gjykatës jënë shumë ma të rëndësishme se gjdo statut ose regulore e mrençme e një OJQ ose diçka tjetër. Dyti argument që është shumë i fort është, ma gjeni një vendim në botë që një federatë të caktume është largu, është, ka pas një penalitet për i kësaj, e para edhe dyta që është sensin e asaj që është ligjshmëria, unë na nuk besoj se zyra ligjore e ministrisë janë njerëz jo të dishëm, se edhe ne që nuk është se marim vesh prej shumë prej kësoj pjese, po konstatojmë disa gjona që s'kan sens logik të funksionimit hiq. E para, edhe po mëne e fundit prej këtyre argumentave, është qka duhet me bon që një proces tjetë i besushëm, për qka ndodhin zgjedhjet, për legjitimimin e dikujt që e fiton drejten për menaxhu me sportin. Nëse kjo humbet, edhe kjo dëmtohet, qëfar kuptimi kanë zgjedhjet federatë? Edhe kjo s'ko të bëj me emra. Unë nuk e di nëse Gramozi do të fitonte, unë se di nëse Agim Ademi do të fitonte, ose nëse i ka gjitha të nënshkrimi mund të fitonte. Qeshtja është ma shumë se kaqë, kjo s'ko të bëj me individe. Edhe unë po besoj si këthimin pikën zero edhe insistoj shumë të kjo pika, lidhet edhe me një fakt tjetër që është shumë i rëndësishëm. Nëse kemi ardhë të kjo pikë, nuk kemi ardhë rasisht. Nëse ka ka shumë divergjenca dhe ka shumë ndasi mes një vazhdimësie, nështë 3-4 vjetë, kur gjona që kanë ndodhë, njerëzit nuk i kanë tregu, qoftë edhe miku jonë, Errol Salihu, të zomë, të që nuk mund të bojmë si kur nuk është ka qenë sekretar i përgjithshëm i kësaj federate, ndoshta nga njëherë dhe mos veprimi i këtyre njerëzve, ka shkaktu edhe ka pru deri te një situatë që tashmo neve na u duket kogja që diqme, mirë po si duhet haruas njëherë. Nëse gjonat nuk jenë trajtu prej fillimit, atëherë është momenti i fundit që na me i këthy lishmërin edhe vërtetsin e asajna që paracet një institucion për futbolin. Insistoj shumë të kjo pika për shkak se një nga arsyet që neve mund të përdorim futbolin dhe sportin përgjithsi si një regulator social i shumë problemeve që ka këj vend është për shkak se numri madh i trinjve edhe trejeve këti vendit nëse do të trajtoheshin mirë me programe dhe me gjona që kishin me i kriju disat ardhnat mira. Mos haroni, futbolin sot gjeneron rrugat matë mira në këtë vend. Nëse ne do t'ju ndërtoj mandrën fmive tonë, ata nuk kanë me pas nevoj mi pa urat e lionit si opcion tjetës vetë për të marë diçka për jetën e tyne. Nëse ne arrim sot në futbolin e Kosovës me pagu rroga që jonë kulminante, mos flasë me shifra, mirë po unë ju garantoj që jonë rrogat matë larta të gjdo punë që bëhet Kosovë, atëherë nëse ne nuk e regulojmë këto, mund tjetë problematike. Këtu besoj që duhet me qenë, nështë ta duket pa sens, kuptimi mirë po, jo veç politika, mirë po kush do që është në të vend duhet të reagoj, për të kërku veç legjitimim, do me thonë, këthimin e një drejtet njerëzve të konkurojnë. Nuk më interesojnë emrat, mund të konkurojnë cili do, letë fitaj cili do. Po, monitorimin, të marim më shumë edhe nga vokrën, se vokrën e kemi...